dyshime që kështu ndodh kjo patriotska plaçka që e keni quajtur jargonin mediatik më herët? Patriotska plaçka ke e shekullit në kohën e Tadiçit. Tadiçit po. Edhe Koshtunicës. Kjo është 100 herë më tepër. Kjo është një... Si do ta quani, ndërsa ajo ka qenë patriotska plaçka, kjo është... Rëzimi, rëzimi e Serbisë plot nga ana regjimin mafioze e Vučićit. Që do me thonë, shteti e Kosovës e ka nisë diçka me investu në do rrug, me njëherë njërës nga lista serbe janë të bo aplikime në Beograd, me parat e shtetit e Kosovës janë të përfundu një copë e rrugës, por disa miliona janë të kalu veç në përletër. Aplikim, kalon, edhe janë të kry dikun gjepat e ministrat e atë diktatorit, ose brenda e partis e atë diktatorit, ose të do bosave e listës serbe. Që do me thonë, kjo me dinarit, problemi është sepse taktika e zotri Kurtit kje, ajde silemi edhe një herë në veriju, unë jam shtetë, unë jam pushtetë, këtë dole o bacë, edhe ata qytetarët janë qytetarë juaj. Që do me thonë, ai që e të bo pages, zotri Matoshi, e të pagu rogat të Branislavi, që se ai nuk bo pages në NLB Bank, ose në Raiffeisen Bank, une nuk kam mundësi me marë atë rog, ose atë dikmen sociale, ose atë pension. Ajo është sepse ka reagu Amerikant. Për me intervenu edhe të zotri Matoshi, edhe të zotri Spahiu, ajde bacë, boni një procedur, qysh bëhet ajo pagesa edhe ajo, edhe do të përfitoj vorezën e dinarit për 3 muaj. Eskobari edhe qëfar tha, edhe qëfar propozoj Eskobari? Po. Tha, bëjnë një asociacion, asociacion i krynë këto punë. Ajo kemë brende, edhe ato komunët paralele, edhe institucionat tjerët paralele, me siguri po, ajo është agenda. Agenda është kjo. Beogradi u hoqë dorën nga Kosovë. Veç tash nuk e di qysh me u besu në shtetasit e vetë. Aty vendos të apën Banskën aty. Deklarata e sot me atë, për pak me kalzu dishka që nuk është për media, e atë ashtu quajtur Petkovićit. Thuja, thuja, thuja. Ke edhe në atë drejtim, që ata janë fajtort, ne nuk kemi mundësi me reagu. Deklaratat e kove të fundit në Serbit, gjithve kanë qenë se edhe i Dačićit po nabojnë presion dhe përdojtë, që është mendoj që me pilu me prejadit opinionin atje. Fotografinë e triumviratit me Quintin, sa triumviratit me Quintin, që interesante, po t'ingdojnë kështu, se pas nga mendua zë vetë. Kurti, Osmani në krye, Kurti dhe Konjuf Zahanashe dhe ambasadorët më të rëndësishëm aty, për këshillën e Evropës duke diskutuar, prezidentja e nxjerr në sipërfaqe këtë fotografi. A mendoni që këtu është zgjidhja edhe problemit të marrëveshjes, Bane? Problemi të marrëveshjes, zbatimi marrëveshjes, dialogu marrëveshja. Beogradu jetë kjo hoq. Këtë letra na e ke pasur, ja kanë shkruar? Po. Po, këshillët e Evropës e siguri? Jam i sigurt që a është letër kot apo mendon se diçka ka aty të brenda? Për tash me citu edhe zotrin Kurti. A dëshirojnë ta citat? Marë dhënje, duhet me marë diqka, me dhënë diqka, edhe më dhëtë ajo është normale. Ajo është normale. A është korekt? Edhe e kuptuesh. Dhe qka duhet jepë dhe qka duhet merë? Pa do të shihimi ato. Ajde shembo, qka ta merë menja ty, me që po ndërlidhesh tek marja dhe dhënja. Marë dhënje. Po sept me marë komunat, shumica, me dalë me votu, në veriju e vendit, ta kthehemi një numër e policët e ndershëm, cilat nuk janë konë lidhur me ato ashtu quajtur ekstremat nga veriju, me punësu edhe një numër e policët e re, me bo një polici multietnike, me anullu tash këtë momentin aktuale, kur qytetartë kosovartë me nacionalitet serbë nuk besojnë të policia, edhe që se musulmon dikush, ajde nga lekura e ata njerëzve, nuk doj me shku me
paralajmëruar policinë. A është vërtet kjo? A është vërtet kjo? Nuk është vërtet.